Fundi i fazës së tretë a bisnet superiores shërben do shta për të qartësuar disi panoramën për atë që do të ndodhë deri në fundin e vitit futbolistik, por jo për të pasur një pamje të plot. Lufta për titullin duket se do të jetë e gjitha në kryeqytet mes Partizanit dhe Tiranës, duke parë që Vllaznia, e cila konsideroi në letër si një tjetër favorite, ka krijuar një diferencë pikësh, jo lehtësisht të rikuperueshme. Në Shkodër do të provojnë deri në fund, ashtu si në Rogozhin tek Egnatia besojnë se mund të bëjnë surprizën, por Gjasat janë që të ketë një derbi për titull deri në fundin e këtij sezoni. Barazi e frikshme mes Demave dhe Bardhebluve, jo vetëm në numra, por edhe në grind, dëshirë dhe në futbollin që po tregojnë. Që pas derbit, ecuria ka qenë e njëjtë, dy fitore dhe një barazim nga secila skuadër. Në total në 27 sfida, Tirana dhe Partizani numërojnë 14 fitore, 5 barazime dhe 8 humbje për të koleksionuar 47 pikë. Skuadrat duket se i kanë kaluar problemet dhe luhatjet e janarit. Partizani ka rigjetur ekuilibra të rinj, po shijon sulmuesin mba dhe po merë më të mirën nga grupi. Tani nuk ka më yje apo lojtar që zgjidhin ndeshjet si skuka. Kolela e ka thënë se forca e skuadrës së tij është grupi. Në kampin tjetër të kryeqytetit, grupi është i fortë, por duket se ka edhe një lider, Florent Hasani. Pas largimit të Xhixhës, po e udhëheq ai formacionin Bardheblu drejt sukseseve, ka arritur të shënoj 14 gola në kampionat. Gola që reflektohen edhe në të vetmin ndryshim mes dy skuadrave të kryeqytetit. Tirana ka realizuar 41 dhe ka pësuar 24, ndërsa Partizani ka shënuar 37 dhe ka pësuar 27. Deri tani duken detaje, deri në fund duhet thjesht të presim.